Në ato gjona. Po është Nuk edhe do me çështje thonë që ai karakterit, se nuk ka ma, mashkuj nuk që ma kanë plotëson qef mu me hi në një kuzhinë, nevojë kanë ose një qef me një kërkesë mu gru, teme. s'ka karakter që s'prej kurgjo dhe tash në momentin që te e pranon, si në bashkëjetesë, si në martesë, unë po të pranoj që ashtu, me të bo buk, me të bo krejt. Po do edhe ma herët më ndërlidh te pjesa ku the që po i friksohesh martesës, po flas në emër të krejt rinisë të sodit, se pak a shumë i përfaqësoj ata, pse Jo, ti, pse tut me na mu, dëgjom. na muna me përfaqësu vete. Se Po, ama është një numër i madh. Për afërsisht ti e përcakton moshën e mamit tem edhe çashtu është edhe jeta jote. Edhe jeta jam është me moshatarët e mi. Do sene më shumë i kena të njëjta. Pse jena tu friksu që ka të shumë në kohë të sotit për martesë, janë qëto ndomjet, janë qëto që e ceke edhe vetë mosbesnikria, njerëz janë pak ma, ma pak të pa qëndrueshëm, edhe pi provojave Ka pi bën personale. njerëz Për pa shembull, unë- qëndrueshëm. Po, nuk e di cila është arsyeja, se me jo, mujt me di jo, e kishmi... rastisht unë në fillim e thash që një burr edhe një gru rritet në fëmijëri. Po e vërtet, po dëgjam. Një model i burrit dhe grus të mirë është